Kapitan Fino, i cili është kryetari këtij autoriteti që prej vitit 2017, po ashtu kryen disa detyra njëkohësisht. Përveç këtij posti, ai punon edhe si drejtor në Ministrinë e Financave dhe në jetëshkrim rezulton që të jetë i punësuar edhe si pedagog me kohë të pjesshme në disa universitete. Duke na bërë konfuz se si ka dalë Banti realizoi të gjitha punët në të njëjtën kohë. Por le të shohim se çfarë ka ndodhur në treg që kur bordi mori kompetenca inspektimi. Në vend që cilësia e raportimeve financiare dhe auditimit të rritej, ka ndodhur e kundërta. Tregu sa vjen dhe bëhet më kaotik, pasi numri i licencave është shtuar ndjeshëm. Nga viti 2018 dhe deri më sot, rezultojnë të regjistruar 35 shoqëri auditimi, mesatarisht 5 në vit, ndërsa më parë, numri i licencimeve për shoqëri auditimi ishte 3. Po ashtu, janë pajisur me licencë 96 audituës ligjor, ndërkohë që gjithsej janë të regjistruar 248 të tillë, duke u dhënë mesatarisht 13 licenca në vit. Ky inflacion licencash rrezikon ulje të cilësisë së shërbimit tek audituesit ligjor, të cilët nuk kalojnë më në filtrat e IMT si më përpara, por ka edhe më.